Përshëndetje dashur shikues të televizionit Gjirokastra, mirë se erdhët në edicionin informativ të lajmeve. Në këto momente ju njohim me titujt kryesor. E pranishme në aktivitetet e ditës së Verës në Përmet, Ministria e Kulturës Mirela Kumbaro u shpreh se qyteti Luleve duhet jetë në qendër kombëtare organizimit të kësaj feste tradicionale. Zona e Përmetit është në vëmendjen e qeverisë për zbatimin e projekteve në fusha të ndryshme, pohoi Ministria Kumbaro. Bashkia Gjirokastër në ditën e Verës ka organizuar disa aktivitete në parkun e Virojt. Krahas banorëve të moshave të ndryshme, i pranishëm në këtë organizim ka qenë edhe deputeti Vangjel Tavo. Akademia e Arteve Shqiptare dhe Shkencës organizoi në Gjirokastër një forum të hapur publik. Gjirokastra, pasuri kombëtare, marrëdhëniet shqiptaro-greke, gjua shqipe dhe globalizmi ishin disa nga temat që u diskutuan në këtë forum. Pakujdesia në drejtimin e automjetit vazhdon të shkaktojë aksidente në segmentet rrugore të qarkut ton. Blut e qarkullimit apelojnë që drejtuesit e mjeteve të respektojnë rigorozisht kodin rrugor, kryesisht për gjatë rrugëve kombëtare. Për këto dhe të tjera informacione ju njohim në minutat në vijim. Programi i larmishëm i aktiviteteve në ditën e Verës e shndroi qytetin e Përmetit në një qendër kombëtare të organizimeve të kësaj feste. Në ditën e Verës, Përmeti mikpriti mysafir të ardhur nga zona të tjera të vendit si edhe turistë të huaj. Organizimet e ditës së Verës gjallëruan zonën e Përmetit e Kulturës, duke rikthyer rritet tradicionale në qytetin e Luleve. Me mbështetjen e Bashkisë së Përmetit dhe Ministrisë së Kulturës, u mundsua një program i larmishëm aktivitetesh, si çelja e panairit të prodhimeve karakteristike, promovimi kulinarisë tradicionale, ture me motocikleta, lojra popullore të tjerë. Organizimet tërhoqën jo vetëm banorë të zonës, por edhe mysafir të ardhur nga zona të tjera të vendit, madje edhe turistë të huaj. E pranishme në këto aktivitete ka qenë edhe Ministria e Kulturës Mirela Kumbaro. Përmeti është një vend shumë i bukur dhe mua më pëlqen edhe ndoshta kam 25 vjet që kam ikur nga Shqipëria. Për mua është vendi i parë dhe vendi i dytë është Greqia. Edhe nuk haroj. Kudo që shkoj, më pëlqen shumë. Si ditë e Verës që është, kemi menduar të bëjmë një ekspozitë duke vendosur gatimet tradicionale të qytetit të Përmetit. Kam fatin e madh që jam nuse përmetare dhe sot është një festë shumë e bukur, dita e Verës, një festë pagane dhe është kënaqësi kur shikon të gjitha prodhimet karakteristike të qytetit të Përmetit. Është bërë edhe vitin e kaluar, por si vjet ka një organizim akoma më të bukur. Ne synojmë që nëpërmjet organizimit të kësaj feste tradicionale të gjallërojmë jo vetëm qytetin e Përmetit, por të promovojmë edhe vlerat turistike të zonës, duke tërhequr vizitorë vendas të huaj, u shpreh kryebashkiaku Niko Shupulli. Tashmë është kthyer në traditë që festa e Verës, përveç se në Elbasan, Tiranë, po festohet edhe në Përmet. Siç e shikoni, është një numër i madh njerëzish, të cilët vinë edhe përveç përmetarëve dhe qytetarëve të ndryshëm nga bashki të ndryshme të Shqipërisë, janë edhe të huaj, të cilët vinë për të festuar ditën e Verës në Përmet. Është një fest për mua e jashtëzakonshme për shkak të numrit të madh të njerëzve të cilët kanë ardhur të festojnë. Vetëm dua të them që ka pasur kërkesa shumë të mëdha. Në fund të ditarit informativ do të keni mundësi të ndiqni një material më të zgjeruar në lidhje me organizimet e ditës së Verës në Përmet, ndërkohë që vijojmë me kronikën e radhës. E pranishme në aktivitetet e ditës së Verës në Përmet, Ministria e Kulturës Mirela Kumbaro u shpreh se qyteti Luleve duhet jetë një qendër kombëtare e organizimit të kësaj feste tradicionale. Zona e Përmetit është në vëmendjen e qeverisë për zbatimin e projekteve në fusha të ndryshme, ka pohuar Ministria Kumbaro. Me aktivitetet e sotme synojmë që ditën e Verës jo vetëm ta rikthejmë si traditë në Përmet, por vetë qytetin ta shndrojmë në qendër kombëtare të organizimit të këtyre riteve. Kështu u shprehur Ministria e Kulturës Mirela Kumbaro, e pranishme në aktivitetet e ditës së Verës në Përmet. Sipas Ministres Kumbaro, Përmeti ka resurse dhe vlera natyrore, por edhe mikpritjen dhe bujarinë e njerëzve për të qenë një qendër e rëndësishme me potenciale turistike. Do të jetë një traditë e përvitshme. Ne në fakt e filluam dhe zbuluam bashkë me ministrin Çuçi këtë gjë kur punonin për qendrën historike të Përmetit dhe kur me Bashkinë e Përmetit tashmë të riformuar mbas reformës administrative, pam që potencialet turistike të Përmetit shkojnë përtej Glikos dhe përtej Rakis. Është një traditë shumë e lashtë dhe vetë përmetarët janë ata të cilët normalisht e kanë mbajtur gjallë. Neve na takon ta promovojmë. Kjo ditë e Verës ka në fakt një ritual për Përmetin, tani duhet jetë një ritual për gjithë Shqipërinë. Dita e Verës duhet festohet vetëm Përmet.
pas marrjes së statusit të zonave të mbrojtura të pjesës karakteristike të Përmetit, si edhe fshatit Bënj, qeveria do të rrisë investimet në këto zona, jo vetëm në fushën e trashëgimisë kulturore, por edhe për nxitjen e zhvillimit social dhe ekonomik të tyre, u shpreh ministri Akumbaro. Qendra historike e Përmetit nuk është vetëm një ndër projektet e rëndësishme të Ministrisë së Kulturës, por është një ndër projektet e rëndësishme të projektit të madh të Bankës Botërore me qeverinë shqiptare. Siç e dini, në dhjetor të vitit kaluar, qeveria shqiptare firmosi marrëveshjen për $70 milion me Bankën Botërore, ku përfshihet Gjirokastra, Berati, Përmeti dhe Saranda. Nuk është e rastësishme që qarku Gjirokastrës ka 2 qendra të mëdha historike brenda projektit Bankës Botërore, që në fakt është një projekt që përfshin gjithë Shqipërinë, qendra historike e Përmetit dhe qendra historike e Gjirokastrës. Bashkia Gjirokastër në ditën e Verës ka organizuar disa aktivitete në parkun e Virojt. Krahas banorëve të moshave të ndryshme, i pranishëm ka qenë edhe deputeti Vangjel Tavo. Me rastin e festës së ditës së Verës, Bashkia Gjirokastër ka organizuar koncert festiv në 2 pika të ndryshme të parkut të Virojt, ku ka patur një pjesëmarrje mjaft të gjerë nga banorët gjirokastrit. Të pranishëm në këtë aktivitet kanë qenë kryetari i Bashkisë Gjirokastër, Zamira Rami, deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Vangjel Tavo, si dhe mjaft personalitete të tjera. Zonja Rami ka uruar të gjithë banorët e qytetit të Gjirokastrës. Një ditë e bukur sot, një ditë me të vërtet pranvere, Dita e Verës, dita që simbolizon rizgjimin e jetës dhe ringjalljen e natyrës, dhe sigurisht nuk mund të marrë kuptim më të bukur se sa në parkun e Virojt, për shkak të gjithasaj thellësie të kora nga e cila vjen kjo fest, por edhe të simbolikës që ajo përcjell. Vjen shumë mirë që pjesë e këtyre aktiviteteve që Bashkia e Gjirokastrës ka organizuar në parkun e Virojt janë bërë edhe gjithë banorët e Gjirokastrës, sepse festat mund të kremtohen vetëm kur jemi të gjithë bashkë në harmoni me njëri tjetrin, duke uruar njëri tjetrin. Gëzuar dhe njëherë gjithë banorëve të Gjirokastrës ditën e Verës paçin sa më shumë ditë me diell, plot entuziazëm, plot atmosferë, dashuri dhe harmoni me njëri tjetrin. Gëzuar. Përveç tingujve të muzikës apo shëtitjeve në këtë park, banorët patën mundësi të shijojnë edhe një ndeshje futbolli që u zhvillua në kalçeton e Virojt, ku i pranishëm ishte edhe deputeti Vangjel Tavo, i cili ka uruar një ditë të gëzueshme si kjo e sotmja për të gjithë banorët. Është kënaqësi të jem sot i pranishëm këtu në Gjirokastër në këtë aktivitet me rastin e ditës së Verës të organizuar nga Bashkia e Gjirokastrës, ku shihet një pjesëmarrje masive e qytetarëve të Gjirokastrës, të cilët urojnë njëri tjetrin për ditën e Verës, dhe kjo në fakt duhet të jetë fryma që të përcjelljë çdo ditë të vitit dhe jo vetëm në rast e festash. Me këtë rast përfitoj pra nga rastit të uroj dhe unë gjithë qytetarët e rajonit të Jugut, gëzuar ditën e Verës, të kenë një verë sa më të bukur, sa më të shëndetshme për gjithë qytetarët e Gjirokastrës. Banorët e qytetit të Gjirokastrës kanë zgjedhur pikërisht pikën turistike të Virojt për të festuar ditën e Verës. Krahas shëtitjes në mjediset e parkut, banorët kanë uruar njëri tjetrin për këtë festë tradicionale. 14 marsi shënon ditën e Verës, një festë popullore e cila në vendin ton festohet çdo vit. Kjo ditë simbolizon largimin e stinës së ftohtë, duke i hapur ull një stine të re pranë Verës. Edhe pse urgjina e festimit të saj mbetet në qytetin e Elbasanit, 14 marsi festohet nga të gjithë, aq më tepër kur edhe koha është favorizuese. Edhe në qytetin e Gjirokastrës, kjo fest pritet mjaft këndshëm nga banorët. Një ndër pikat më të frekuentuara për ta vazhdon të mbetet pika turistike e Virojt. Banorët kanë dhënë urimet e tyre për këtë ditë tradicionale që festohet në vendin tonë. Erdhëm në parkun e Virojt bashkë me motrën time që të festojmë ditën e Verës. Kjo është një festë në të cilën ne dhe mirëpresim verën, ja kalojmë mirë dhe vendosim error ka në dorë. Edhe në fund të marsit i heqim ato dhe i vendosim që t'i marrin dallën ndryshe. Gëzuar ditën e Verës dhe kalofshin sa më bukur. Të kalojnë sa më mirë të gjithë dhe të jenë të gëzuar si kjo ditë. Është ambient i këndshëm dhe fëmijët e preferojnë shumë. Dhe t'ja kalojnë gëzuar. I uroj të gjithë shqiptare gëzuar ditën e Verës. Gëzuar ditën e Verës. Si po kalon? Shumë mirë, e bleva një tullumbace. Cili është urimi yt për këtë ditë? Gëzuar festën. Po me qenë se është një ditë edhe fëmijët deshen të dilin, ditë shumë e bukur, traditë tona është gëzuar. Këtu është ambienti shumë i mirë. Argëtojmë kalamajt, argëtojmë edhe neve çik të rriturit, edhe gëzuar dhe festën e ditën së Verës. Viroj është bërë për së marti tashin ka rregulluar edhe dollëm xhiro këtej. Çfarë i uroni të gjithë banorëve?
banorë e urojmë gëzuar në vit ditën e verës. Jemi shumë të gëzuar, Viroj ishte shumë i mrekullueshëm, i mirë, të tërë banorët e gjithë Shqipëria të jenë të gëzuar si dita e sotme, që është e gëzueshme dhe me zëmë të bardhë. Është një ditë shumë e bukur, është ditë e verës, këtu shumë këndshëm, unë uroj gjithë e gëzuar ditën e verës. Ëmbëlsira tradicionale e kësaj feste, ballokumja, e cila ka zanafillën në qytetin e Elbasanit, tashmë ka filluar të gatuhet edhe në qytetin tonë. Akademia Shqiptare e Arteve dhe Shkencës organizoi në Gjirokastër një forum të hapur publik. Gjirokastra, pasuri kombëtare, marrëdhëniet shqiptaro-greke, gjua shqipe dhe globalizmi ishin disa nga temat që u diskutuan në këtë forum. Një pjesë e tyre rikthehen pas disa vitesh në vendlindje, por këtë herë si antar të Akademisë Shqiptare të Arteve dhe Shkencave. Fatos Tarifa, Ksenofon Krisafi, Isuf Kalo, Emil Lafe, Mojkom Zeqo ishin pjesë e forumit publik të mbajtur në Gjirokastër. Në referimin e tij, Gjirokastra, një pasuri kombëtare që duhet mbrojtur, zoti Zeqo vlerësoi investimet që po kryen në qytetin e Gurt, por ka kërkuar ndërhyrje në kështjellën e Argjiros. Për Gjirokastrën, e cila është pjesë e pasurisë botërore të UNESCO-s, të kishte një vëmendje më të madhe në konceptualitet se sa në anën e jashtme të saj. Unë do të përshëndes edhe ato punime pozitive që janë bërë. Kurrë tani pas që po ripunoj qapa pazarit, janë bërë disa gjëra që duhet ta përshëndes edhe ministrin për këtë punë që është bërë, ose edhe ata të cilët kanë ndihmuar në këtë punë, por mendoj që ardhmja e Gjirokastrës është tepër sfiduese. Për gjëra që nuk janë subjektive, thjesht objektive, janë dhe objektive. Për shembull, lëvizjet sismike janë objektive. Nuk kanë aq thjeshta siç mendojmë ne. Ndoshta subjektiviteti jonë do ishte i epërm nëse ne do të krijonim një koncept tjetër emergjent për qytetin e Gjirokastrës. Shqiptarët dhe grekët, dy popuj miq. Profesor Dr. Ksenofon Krisafi u ndal në marrëdhëniet shumë të mira që kanë ekzistuar me fqinjët. Politikat e sotme të mbështetura edhe nga doktrina politike dhe juridike bashkëkohore duhet të kontribuojnë në braktisjen e platformave ekspansioniste të skaluarës. Që të ndodhë kjo kërkohet emancipimi dhe modernizimi i politikës, bashkëpunimi sinqert dhe miqësor mbi bazën e parimeve të së drejtës ndërkombëtare, fqinjësisë së mirë, barazisë, respektit sovranitetit dhe integritetit territorial, mos rryen në punë të brendshme të tjera. Fati i këtij shekulli ç'po ndodh në botën e sotme ishte tema e mbajtur nga profesor doktor Fatos Tarifa, i cili prej disa vitesh ka shërbyer edhe si ambasadori ynë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra si do të jetë globi në tarë? Shumë gjëra të parashikohen, nuk mund të bëj orakullin, por besoj se për një të ardhmen që ne mund ta parashikojmë, sa jemi të sallë të tjerë, pra për një 30, 40, ose edhe 50 vjet, struktura e globit tonë nuk do të ndryshojë nga kjo që është sot. Ne vazhdojmë të kemi një sistem global që është mbetet një polar, edhe pse fuqitë tjera janë arritur, fuqitë tjera ekonomikisht dhe politikisht kanë marrë një peshë më të madhe. Që vënd dhe çfarë luan Shqipëria në këtë proces dhe në këtë konfiguracion global. Ne jemi një vend i vogël natyrisht, një vend që nuk kemi një peshë të madhe në politikën globale, por një vend me rëndësi në politikën rajonale dhe në këtë konstelacion në cilin vendi ynë ndodhet, sidomos në troje ku përveç shqiptarëve të Shqipërisë janë edhe shqiptarë që jetojnë në Maqedoninë, në Kosovë dhe në troje të tjera. Si të tillë ne jemi një kom që mund të ndikojmë pozitivisht në rrjetet historike të rajonit dhe unë uroj, shpresoj që këto rrjetet na çojnë drejt integrimit të madh evropian, nëse Evropa do të vazhdojë të jetë kjo që është sot. Nëse jo, fatet e gjithëve ne janë të papërcaktuara, sepse janë fatet e globit. Në referatën e tij, kujdesi ndaj shëndetit të popullatës, dilema dhe probleme, mjeku i njohur profesor doktor Isuf Kalo solli në vëmendje punën që bëhet në këtë sektor. Në aplikimet e mundshme sot që ka realizuar gjenetika, ne mund kemi nesër që zhdukim kancer, s'do kemi diabet, s'do kemi hipertension, dhe njerëzit mund jetojnë 140 apo 150 vjet sa që kanë mesazhin genetik. Por apelohet kjo nga industria farmaceutike?
e cila ndihet e kërcënuar nga ky zhvillim, sepse natyrisht do përmbyset çdo gjë. Unë nuk e di se kush është ekuilibri që do gjej bota, por është një fazë ndryshimi. Natyrisht në vendin tonë neve edhe nuk bëjmë as testet e duhura, as ndërhyrjet e duhura, por thash evolucioni që po ndjek në shkenca mjekësore sot është po të thënë e vrrueshme dhe e pandashme. Ky forum u moderua nga profesor doktor Mariglen Spiro, e pranishme ishte dhe Ministria e Kulturës Mirela Kumbaro. Globalizimi në fushën e kulturës do me thënë humbja e karakteristikave të veçanta të popujve të ndryshëm, të kulturave të ndryshme dhe afrimi i tyre drejt një kulture globale, kështu kuptohet në fushën e kulturës dhe globalizimit, ky sjell në mënyrë të pashmangshme një ndikim edhe tek gjuha. Pakujdesia në drejtimin e automjetit vazhdon të shkaktoj aksidente në segmente rrugore të qarkut tonë. Blut e qarkullimit apelojnë që drejtuesit e mjeteve të respektojnë rigorozisht kodin rrugor, kryesisht për gjatë rrugëve kombëtare. Pakujdesia në drejtimin e automjetit në segmentet rrugore në qarkun e Gjirokastrës zë numrin më të madh të shkeljeve administrative të regjistruara gjatë muajit shkurt 2017. Sipas statistikave të publikuara nga sektori i qarkullimit rrugor, për gjatë këtij muaji janë regjistruar 530 raste për pakujdesi në drejtimin e automjetit. Në këto raste, blut e rrugores kanë vendosur masa administrative për mosmbajtje krahu, përdorimin e telefonit, mosvendosjen e ripit të sigurimit, kaskës mbrojtëse e të tjerë. Aksi Tepelin Kakavi është një aks i rrezikshëm për shkak që përmend edhe më lart hyrje daleve që ka nga rrugë dytësore në rrugë kryesore. Drejtuesit e mjeteve nuk e respektojnë tabelën që të paralajmëron të kontrollosh rrugën para se dalësh në rrugë kryesore. E njëjta gjë bëhet fjalë për drejtuesit e mjeteve që janë në rrugë kryesore, nuk kontrollojnë kryqëzimet e mëdha. Këto siç janë problematike gjatë gjithë viteve, jo vetëm ky vit. Ne si policia rrugore jemi munduar të vëzhgojmë në çdo kohë këto kryqëzime të rrezikshme dhe marr masat tona për parandalimin e aksidenteve. Gjatë muajit shkurt 2017 janë pezulluar 39 leje drejtimi. Për gjatë kësaj periudhe u regjistruan disa aksidente të rënda, në të cilat humbën jetën 4 persona, çka bën që blut e rrugores të apelojnë për respektim të rregullave të qarkullimit nga drejtuesit e mjeteve. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ të lajmeve këtu në Radio Televizionin Gjirokastra, ndërkohë që ju ftoj që në vazhdim të ndiqni një kronik të zgjeruar për organizimet e ditës së verës në qytetin e Përmetit. Bashkë ndahemi këtu, mirupafshim. Organizimet e ditës së verës gjallëruan zonën e Përmetit e Këlqyrës, duke rikthyer rritet tradicionale në qytetin e luleve. Me mbështetjen e Bashkisë së Përmetit dhe Ministrisë së Kulturës, u mundsua një program i larmishëm aktivitetesh, si çelja e panairit të prodhimeve karakteristike, promovimi kulinarisë tradicionale, ture me motocikleta, lojra popullore të tjerë. Organizimet tërhoqën jo vetëm banorë të zonës, por edhe mysafirë të ardhur nga zona të tjera të vendit, madje edhe turistë të huaj. E pranishme në këto aktivitete ka qenë edhe Ministria e Kulturës Mirela Kumbaro. Programi i organizimeve nisi mbrëmjen e datës 13 mars. Jemi në pasdijen e datës 13 marsit, siç e shihni kanë filluar përgatitjet për datën 14 mars. Pak më përpara një grup fëmijësh që janë mbledhur tek shtëpiza ekologjike, të cilët me shporta në përduar janë shpërndar në rrugë të ndryshme të qytetit, duke krijuar edhe një atmosferë ndryshe në qytet dhe më pas rreth orës 7 përsëri fëmijët do të vinë te kjo shtëpisë ekologjike ku do të kenë shportat e tyre të mbushura me ara, me ëmbëlsira, të cilët i kanë marrë nga shtëpitë ku ata kanë mbajtur dhe kanë trokitur. Ishte një grup fëmijësh që çeli siparin e riteve të ditës së verës. Sot është fillimi i ditës së verës, sepse nesër presupozon 14 marsi fillim një vere në çeljen e luleve të ëmbëlsirave dhe fëmijët me një këngë shumë të bukur që do ta dëgjojmë pas pak, kalojnë deri në shtëpi duke uruar pranverën dhe hedhja e lekëve të shkoqura edhe karamele tregon që ky vit do jetë mbarsi me ëmbëlsi dhe tek shumë me të ardhura ekonomike. Është zgjedhur domethënë dita 13, tani që perëndon dielli, bëhet shtëpi më shtëpi dhe në rrugë
dhe fëmijët me ato pak të ardhura që mbledhin, mund t'i përdorin për ndonjë aktivitet që bëhet në shkollën tonë. Mbrëmjen e së premtes, Përmeti priti edhe mysafirët e parë, një grup me motocikleta, të cilët u bën pjesë e programit të aktiviteteve. Ne jemi Still Wings Albania, grupi më i madh motociklist aktualisht në Shqipëri. Vendosëm këtë vit sepse tradicionalisht ne kemi bërë gjithmonë në Elbasan, atje ku edhe ka brejarë në këllë feste. Këtë radhë vendosëm në jugun e Shqipërisë, duke parë për t'i bërë edhe më shumë reklam turizmit, për të sjellë akoma më prurje në turizmin e jugut, si është Përmeti, Gjirokastra e tjera. Dhe vendosëm që të bashkoheshim në qytetin e Përmetit dhe të gjithë motociklistat që po vijnë nga gjitha trevat shqiptare, nga Kosova, nga Maqedonia, nga Malizi, të gjitha vendet shqifolse, vendosëm që ta kalonim në Përmet, t'i bashkohemi këtij qytetit mrekullueshëm. Ne zgjodhëm për t'i bashkuar festën e Përmetit për të promovuar më shumë turizmin në jug të vendit, duke qenë se tradita bëhet në Elbasan. Ne zgjodhëm diçka ndryshe, duke qenë se Përmeti ofron të gjitha këto mundësi. Ne zgjodhëm pikërisht që të mblidhim të gjithë, ne jemi Still Wings Vlora, grupi Still Wings Vlorës, edhe duke qenë më afër domethënë këtyre grupeve, zgjodhëm që ta kalonim këtu, duke mbledhur gjitha trevat shqiptare të motociklistëve. Aktivitetet e mbrëmjes së 13 marsit përfunduan me rritjen e kapërcimit të zjarrit me dëllinja. Ky është rritja ai që ne quajmë i lënies pastë të ligave. Ka përcet zjarri me dëllinja, praktesën, vigjiljen e ditës së verës përmetare, dhe simboli është, mesazhi është që lini pas të ligat, lini pas një dimër të rëndë për të filluar një sezon të begatë. Ndërkohë në 14 mars, programi i aktiviteteve të ditës së verës gjallëroi qytetin e Përmetit. Në mjediset e pedonales, si edhe sheshit kryesor të qytetit, u qel panairi i prodhimeve dhe kulinarisë tradicionale. Biznesi lokal, artizanët, anvisat përmetare e të tjerë ekspozuan produkte të ndryshme karakteristike të traditës përmetare. Ne jemi një repart i prodhimit tradicional të Përmetit dhe me firma jonë quhet Almek, dhe këtu në panair kemi sjell dondën tradicionale në glikon e arrës, që është tradita e Përmetit, edhe kemi sjell të gjitha glikot që në prill ne fillojmë gjithë sezonin e glikove, duke filluar që nga fiku egër, që nga fiku shëngjinës, dhe mbarimi ynë është në ndorë me agrumet. Gëzuar ditën e verës për të gjithë përmetarët dhe të gjithë Shqipërinë. Kemi ekspozuar qumështor, një traditë përmetare e ngelur në anën tona. Mish qënje të mbushur, i pjekur në furrë me kulaç, me ara, dhe ky është një produkt i restorantit ton, Sofra Zagorite, edhe është një ushqim tepër i veçantë, ushqim bio dhe tepër cilësor. Gjithashtu pjesë e organizimeve në ditën e verës ishin edhe aktivitetet me lojra popullore, turet me motocikleta e të tjerë. Me përcjelljen e urimeve për ditën e verës, banorët e zonës së Përmetit dhe Kulqyrës vlerësuan edhe programin e organizimeve. Sipas tyre, festa e ditës së verës duhet të rikthehet si traditë në Përmet. Përmeti është një vend shumë i bukur dhe mua më pëlqen, edhe ndoshta kam ikur, kam 25 vjet që kam ikur nga Shqipëria. Për mua është vendi i parë dhe vendi i dytë është Greqia. Edhe nuk haroj. Kudo që shkoj, më pëlqen shumë. Si ditë e verës që është, kemi menduar të bëjmë një ekspozitë duke vendosur gatime tradicionale të qytetit të Përmetit. Fatin e madh që jam nuse përmetare dhe sot është një festë shumë e bukur, dita e verës, një festë pagane, dhe është kënaqësi kur shikon të gjitha prodhimet karakteristike të qytetit të Përmetit. Është bërë edhe vitin e kaluar, por si vjet ka një organizim akoma më të bukur. Të gjithë njerëzit janë të qeshur, të gëzuar, provojnë të gjitha prodhimet karakteristike të këtij qyteti. Shumë mirë, ndryshon atë monotonin e jetës. Edhe gjithmonë tjetë kështu që edhe njerëzit ndjenë ata atmosferën e gëzuar. Është diçka e bukur sot. Po shumë e bukur, e shkëlqyer fare. Sot shumë e bukur është. Zakonisht e keni organizuar ditën e verës? Jo kaq shumë. Po tash do ta vazhdojmë. I mirë nga çdo vit tjetër. Them që këtu do vazhdoj akoma. I'm from America. Jam nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndodhem këtu në Përmet për të ndjekur programin e aktiviteteve të ditës së verës, me të cilin jam njohur nëpërmjet internetit. Është diçka me të vërtetë veçantë. Aq më shumë kur shikon këto vlera të pasura të traditës shqiptare.
Ne synojmë që nëpërmjet organizimit të kësaj feste tradicionale, të gjallërojmë jo vetëm qytetin e Përmetit, por të promovojmë edhe vlerat turistike të zonës, duke tërhequr vizitorë vendasve të huaj, u shpreh kryebashkiaku Niko Shupulli. Tashmë është kthyer në traditë që festa e Verës, përveç se në Elbasan, Tiranë, po festohet edhe në Përmet. Siç e shikoni, është një numër i madh njerëzish, të cilët vinë edhe përveç përmetarëve dhe qytetarëve të ndryshëm nga bashkitë të ndryshme të Shqipërisë, janë edhe të huaj, të cilët vinë për të festuar ditën e Verës në Përmet. Është një fest për mua e jashtëzakonshme për shkak të numrit të madh të njerëzve të cilët kanë ardhur të festojnë. Si Bashki Përmet kemi qenë mbështetëse këtij eventi dhe këtij organizimi, por nuk mund të lë pa përmendur ndihmën, bashkëpunimin dhe organizimin nga shoqata Slow Food Përmet, nga shoqata Pro Përmet dhe bizneset e ndryshme përmetare të cilat kanë ndihmuar në realizimin e këtij aktiviteti. Kjo ka dhe përveç qëllimit të argëtimit që ndodh në Bashkinë e Përmet të njerëzve, ka ndikim në promovimin e prodhimeve tradicionale, në prodhimin e prodhimeve artizanale në Bashkinë e Përmetit.